Ta bëni selam Kelmedinit për qatë punë, mos ta bë të madhe. Ta mlëdi që. Ani, qaj selam edhe atyre Reshatit thuj, ka thonë Kelmedini, mos e ba t'madhe ti se ti bash hor. Drejtor i AKI-së je. Që me AKI-n pas ka punë. Oh. E, kështu e bat. Ha. Ti me qitë punë jeton kështu të pajtu e të. Jo, he, jo, po, e kom edhe zanat tjetër. Oh. Merë edhe me mësit një një që të të farë nevojlije, po, edhe me mësit. Oh. A, bac, ka ke orë kështu bashkë në venin, ku dohesh? E, hajde ku. A peshe që të kolegun tem, Po, që të bakin. A mund është diqysh me marra atu, bre, se kesh ka me. Se si. Ja, jo valla, që ja. të rahatoj, po ta paloj, po kë, po duke me shtua një 2-13 kila për mu duk i dëpt. Ja, po, valla, ja se më ka metë edhe keq. Ka metë keq. E, mos, mos, Ja, po, ke valla, po kam qesh si me atë lidhje. Jo, hiq mas tani se, jo, thash ta paloj. Hajde thuj, shosh pash ditru rahmet, thuj lëshëm, thuj. O, shosh, paç, veç pak rahmet shamë, shosh. E, ja, lëkër rahmet të qifte ta se m'ke përgju aty, m'ke gjizu në telefon, po të bëm qitë pej punës. A fëmija mi, bëm hojnë për kësoj punë, e din? Shosh, po mirë, dhe shosh, u kryeja punë për lëshëm. Ja, duke u kry, sa shko me bush, një gërzhdhek më tash një gojë, më të plas. A, Shtë. mo, shosh, mo, se edhe jam i shtrim për ty, edhe më gjuhë dhe i ftyrës më duket si jam dek, mo, lëshëm. Po, a, ku baki tash taletit? Për karata, dhe shem si Japan, hajde, qu, hajde, hajde. Qysh thonë Japan të bob? Hondoro, sondoro, ja. Qa i be kjo? I bjen që bota është e rëmëllak të bob, sillet. Që kjo? Ja, ty, be baki, që kes ka e keqe, hiq. Po, Allah, hile, s'ko ka e keqe, heq, hapë s'ku këshirë me morë për veti ti që ta, bro, po. Po që ka thua baki? Unë për ty e kam se je met keq, je met vejan, je met. Unë i martun jam më ti. Po, o ti gjallë, që tonë, Po. dash me ditun këton, të bonë pazare kënë, ty e shqipton, për një gjallë Sloveni me letët Slovenin. O, hip ti. Bac, po ti ai gari ka po me mua, pse ka folë, po kjo si burrë ka ka. Unë më ka du me marrë një gru që shkajnë në shpe, rri po shaj, jo që tut na më shku në shpe, që e ka folë. Po ne e fiqirua thash, me ta gjeti grue burrnore, që me traditë e burr. Ja, bac, ja, bac, ja, s'pa pak po më nënçmove, po të kallzoj që ma qite që to. Unë e prita këtë diçka, kështë po bën ai gare, vallaj. Po ti djalë, nuk ka mirë me nënçmua kërkon. E jo, se nënçmova, unë nuk e pota unë atë kuptim. Unë e pota veç që më përngjoj ke ndikon, a dine diç është smoj. Kanë përngjoj ke baki? Më do si bulli, djali mi. E këqyre, qyre në kom edhe kësishni. Po këtu nuk janë për këtë vend, këtu janë për vendet të ngrohta ku ka vok. A po, jo, po atje mos pi djeg dille, ana E, e bace, i djeg. mos. A ne të edhe mi djeg dili, baki e lidh me kës. Po vallaj, mirë ke e ke fiqiru. Ka i meqim këtë djali. Po, E ja, lidh ja, me po, kës, kjo, pak po, edhe. kjo, Qyre baki, qyre, mos e babo do. Je. Qyre, A qyre. na qyre? Që janë si Mos e burr. kështu ti mi shokë nalt, qyre me. po, po. Hajde, thuj gje mutin ma hanë. Ja, bo, vesh edhe nuk ka fjale mira e për ty e ngap. Edhe pse më të rëndu me fjale, gjatë, gjim, gabe. Thuj, shosh, thuj, shosh, po du më bo diçka nervoz, me ti shupja u ka gojës, tu. Jo, ti për arsye e ki bëll, unë ma herë ta busha gojën me dhe. Apo gap, gjim, ti e mentalitet Japan, Japoni do kak me i rët, gap. A, po, një me pas në boll arsye me të maltretu me tuta Japone. Bo, gjim, gap, ja bojmë shqiptar që, babi, ja vrojëm, ja falëm, dy sene janë aty, gap. Babi, qa me gjim? Pse bre, ma në shash po bësh djali keq? Pse me gjim qatë banda? Qysh be qa më bone? A ma bëjshe ma herët, ma zga që pështy me dejt të gruja dhe ma largëjshe. Pryshe me pips atë në vesh të edin që më ke bo shumë. Ku bre, edhe ma gjushe dhe jëm ftyrës. Ba me qa, ba gjim, gap, ja bojmë kështu. Ha. Po ta shesënin e Leonit, se dhe ashtu do me hup shkollën ta. Babi, edhe po ta dho lirë bile, s'pe këqyri. So lirë? 600 euro për shkej këtë treg, së një treshi me dy gjystika, unë e ty po ta dho 300. So? 300 pe thojmë, këto kismet. Qyre bre botollën, qyre. Çfarë pozite i edhe kështu.